Rudina Dembacaj ka një këshill për gratë e divorcuara. Për burra s'do vuani kurrë. Ju e dini që Rudina Dembacaj ka gjithnjë përgjigjet në majtë të gjuhës dhe mbi të gjitha me shumë humor. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në një nga pyetësorët në Instagram, një zonjë e divorcuar i kërkon dhe një këshill se si të ecë përpara në jetën e saj, dhe përgjigja e Rudit është epike. Nga eksperienca që kam, është e kundërta. Vështirësitë që kalojmë na bëjnë më seksi dhe më të parezistueshme. Vetëm për burr nuk do vuash kurrë, por mos e merr se ai që të ka lënë merr një shok këtë herë gëzuar. Siç e tham pak ditë më parë, Rudina do të niste shpejti një program veror në televizionin Klan dhe do të jetë me personazhe publik të vendosur në situata dhe sfida të vërteta.